Prindër të disa nxënësve të shkollës nënvjeçare Shefqet Ndroqi në Romanat të Bashkisë së Durrësit kanë protestuar në lidhje me vështirësitë që kanë fëmijët e tyre për të ndjekur procesin mësimor për shkak të largësisë. Duke qenë se shkolla e Romanatit përmbledh edhe fëmijët e fshatrave përreth, Drejtoria Arsimore e Durrësit ka përcaktuar se transport përfitojnë ato fëmijë që kanë banesën mbi 3 kilometra larg nga shkolla, ndërsa të tjerë duhet të shkojnë në këmbë. Por prindrit e tyre shprehen se edhe distancat prej 2 apo 2.5 kilometra nuk mund të përshkojnë në këmbë nga fëmijët e tyre, pasi rruga nuk ka trotuare dhe është e rrezikshme që të kalohet nga fëmijët. Ashtu sikurse edhe në kushtet e rënduara atmosferike, është e pamundur që fëmijët e tyre të ndjekin procesin mësimor. Ajo segment rrugë është pa përballu një rritur nuk hecën dot. Jo më një fëmijë klasës 4, ajo nuk ka as trotuare, është rrugë me gropa, shi, është lagështir. Si do heci një fëmijë? Unë që jam e rritur e kam frikë. Bëhet rreth 2 kilometra gjys. 2 kilometra, po me kushtet që janë të vështira. Na ka thonë nga mësuesët që shoferi nuk na i merr më fëmijët. Arsyeja fjalë nuk është i paguar nga shteti. Kaq kohë ne e ka marrë thjesht vullnetar. Dhe nuk arrin dot një fëmijë në klasë 2 të vi deri te shkolla 3 çerek orën në këmbë, pa asnjë lloj kushti rruge, asnjë lloj tabele, asnjë lloj gjëje që fëmia im të ecë lirshëm në atë rrugë. Se ta kap makina ta flutura fëmijë në ajër dhe përgjësi për përgjegjës për këtë shteti. Bon, mbi 25 janë me këtë problem. Mbi 25 fëmijë janë që kanë këtë problem. Pastaj edhe rruga është me probleme se siç dihet. Ka me gropë pa asfaltume, ka problemet e veta të teksume, paraqisin rrezik. Ato janë drejtuar me një kërkesë bashkisë, drejtorisë vendore të arsimit si dhe njësisë administrative, që të mundësohet transporti për fëmijët e tyre. Në të kundërt, do të bojkotojnë procesin mësimor deri në zgjidhjen e kësaj problematike.